Raportin e kemi marrë sot. Natyrisht po e studiojmë raportin me të gjithë tregusit që ka I raport. Është një raport që flet për indeksin e korrupsionit në nivel global për vitin 2021. E konsiderojmë ndihmë punën tonë, pa diskutim, por në radh të parë luftën ndaj korrupsionit, qoftë si perceptim, por qoftë edhe si korrupsion real konkret. Ne kemi detyrim në radhë parë ndaj qytetarëve tanë, ndaj fëmijëve tanë, për ta bërë Shqipërinë një mjedis ku le të themi shteti I ofron shërbimet publike në mënyrë sa më cilësore dhe brenda standardeve. Aty ku futen pastaj elementet e korrupsionit, sigurisht që kemi cënim të standardeve të shërbimit ndaj qytetarëve. Natyrisht që do të kemi edhe një strategji konkrete të luftës tonë ndaj korrupsionit për vitin 2022 në lidhje me drejtorinë antikorrupsion, edhe duke u nisur nga gjetjet e treguesit e këtij raporti, por më lejoni t'ju them që lufta ndaj korrupsionit nuk mund të ketë sukses në rast se nuk bashkëpunojmë dhe ndërveprojmë gjithë së bashku, edhe ju si media.